Fjalët që e tronditën shtëpinë. Ishte pasdite dhe shtëpia po zjente nga debatet e zakonshme. Tema e limit ishte kthyer sërish në tryez. Labinoti po fliste me disa banor për marrëdhënien që kishte pasur me të jashtë, duke lënë të nënkuptojnë gjëra që Albës ju dukën të pista. Ajo po dëgjonte nga kuzhina, me duart e mbledhura grusht. Labinoti tha me ironi. Unë e njoh limit më mirë se disa këtu brenda. Aty Alba nuk duroj më. U afrua drejt tij me hapa të prerë. Ti, Labinot, duhet me i la dhëmbët para se me fol për limit, tha me zë që jehoj në sallon. Mos e përmend emrin e tij me atë gojë. Shpërthimi. Të gjithë ngrinë. Labinoti qeshi me nënqeshje. Po çu bëre ti avokate e tij? Alba i u kthye ashpër. Ti je pervers. Po hedh kunja sikur ke pas diçka me të. Unë e di shumë mirë, kam pas shoqëri, vetëm shoqëri me limin. Ti nuk ke pas asgjë. Mira u ngrit nga divani. Alba qetësohu pak. Por ajo ishte futur në stuj. Mos luaj me moralin tim dhe me emrin e tij, vazhdoi. Po shpif për me u duk interesant para kamerave. Reagimi i Labinotit. Labinoti u skuq. Mos më ofendo mua. Unë s'jam pervers, por realist. Realist je kur flet të vërtetën, jo kur hedh helm, ja ktheu Alba. Ti po tenton me na përlit të dyve. Banorët filluan të ndaheshin në dy kampe. Disa i jepnin të drejt Albës, të tjerë mendonin se po e tepronte. Arbeni ndërhyri. Mos e ktheni në luftë personale. Kufiri që u prek. Alba u afrua edhe më pranë Labinotit. Ta dhem për herë të fundit, për limit flet me respekt. Për mua po ashtu. Për ndryshe ke punë me mua çdo ditë këtu brenda. Zëri i Begjuti i ndërhyri me njëherë. Banor, kujdes gjuhën dhe distancën. Ofendimet personale nuk lejohen. Shtëpia u mbush me tension si para stuhis. Në dhomën e rrëfimit. Alba hyri e para, ende e nxehur. Nuk lejoj askënd me e përdor emrin e limit për fantazit e veta të sëmura. Ai po mundohet me më ul si grua. Këtë se pranoj. Lotët i dolën pa dashje. Unë e kam dashur atë njeri në mënyrë intime, të pastër. S'ka të drejt askush me e ndodh. Versioni i Labinotit. Edhe ai u thirr. Ndoshta Alba e mori personale, tha. Por unë s'kam shpif. Ajo po më sulmon për me mbrojt një imazh. Produksioni i kujtoi se insinuatat pa fakte janë shkelje e etikës. Debati i madh në sallon. Mbrëmjen e po asaj dite u përballën sërish. Alba, ti luan me reputacionin e njerëzve. Labinoti, ti luan me viktimizim. Alba, unë mbroj të vërtetën. Labinoti, jo, ti mbron frikën tënde. Duartrokitje nervoze, britma, ndërhyrje. Shtëpia dukej si gjyq publik. Pasojat. Kjo përplasje e madhe ndryshoi ekuilibrat. Alba fitoi mbështetje nga shumë banor për guximin, por edhe kritika për ashpërsinë e gjuhës. Labinoti mbeti nën lugë për insinuatat e tij. Në obor, më vonë, Alba i tha mirës. Ndoshta e teprova me fjalë, por nuk pendohem për mesazhin. Mësimi i hidhur. Shtëpia e kuptoi se emrat e njerëzve nuk janë top për t'u gjuajtur. Një fjali mund të prishë gjithçka që është ndërtu. Dashuria shuhet në heshtje. Ishte një nga ato mbrëmje kur shtëpia dukej më e madhe se zakonisht. Dritat ishin zbehur, banorët rrinin të shpërndarë në përqoshe, secili i humbur në mendimet e veta. Produksioni vendosi muzikë në sfond dhe papritur u dëgjua kënga Dashuria shuhet në heshtje. Zëri i butë i këngës u përhap nëpër sallon si mjegull. Askush nuk foli. Disa ulën kokën, disa mbyllën syt. Për Benitën ajo melodi nuk ishte thjesht këngë, ishte kujtim. Ajo po rrinte në divan me një filxhan çaji në dorë. Në vargjet e para buzët filluan t'i dridheshin. Në refren lotët i rëshitën pa e pyetur. Lotët që s'mbaheshin dot. Benita u përpoq t'i fshite, ktheu fytyrën nga dritarja, por kamerat nuk gënjeheshin. Supet i lëviznin lehtë nga të qarat e heshtura. Ajo këngë i kishte hapur një derë të vjetër brenda shpirtit. Mos qaj, i tha Mira me zë të ulët.
por Benita vetëm tundi kokën. Ka gjëra që nuk ndalen, pëshpëriti. Alba e pa nga larg. E njohu atë lloj dhimbjeje, jo spektakël, por plagë e vërtet. Afrimi i Albës. Alba u ngrit ngadalë dhe u ul pranë saj pa bërë zhurmë. Nuk i tha asgjë në fillim, vetëm i vuri dorën mbi shpinë. Ndonjëherë ngushëllimi nuk ka nevojë për fjali. Benita shpërtheu më fort. Po më mbyt kjo këngë, tha mes lotësh. Më kujton gjithçka që kam humbur. Alba e përqafoi. Fatin tënd, Benita, s'ta merr kush, i tha me zë të butë. As kujtimet, as dhimbjet, as gabimet. Janë të tuat dhe prej tyre do bëhesh më e fortë. Ato fjalë u ngulitën si dritë në mes të errësirës. Kujtimet e Benitës. Ajo filloi të flasë, sikur kënga t'ia kishte zgjidhur gjuhën. Unë kam dashur dikë që s'diti me më dash mbrapsht, tregoi. Gjithmonë kam menduar se dashuria duhet të bërtas. Por më e keqja është kur shuhet pa zë si kjo këngë. Alba e dëgjonte pa e ndërprerë. Edhe unë e kam mësuar vonë, i tha. Që disa njerëz ikin jo se s'na duan, por se nuk din të qëndrojnë. Shtëpia hesht. Banorët e tjerë i shikonin në qetësi. Për herë të pa. Nuk kishte thashe theme, as batuta. Vetëm dy gra që po ndanin një të vërtet njerëzore para gjithë vendit. Toni uli zërin e televizorit. Arbeni u largua pa bërë zhurmë. Ajo sken nuk ishte lojë. Biseda e natës. Kur kënga mbaroi, Alba dhe Benita dolën në obor. Ajri i freskët i natës u lehtësoi frymëmarrjen. Ti je më e fortë se ç'e mendon, i tha Alba. E di pse? Sepse ende di të qash. Kush qan, ende di të doj. Benita buzëqeshi mes lotësh. Kam frikë se njerëzit do më shohin si të dobët. Jo, ja ktheu Alba, dobësi është të shtiresh. Rrëfimi para kamerave. Më vonë, në dhomën e rrëfimit, Benita foli. Këtu brenda harrojmë se jemi njerëz. Sot e kujtova. Ajo këngë më çoi te vetja që kam lënë jashtë. Alba nga ana tjetër tha. Nuk dua të fitoj vetëm lojën. Dua të fitoj njerëzit. Sonte e pash Benitën si motër. Lidhja mes dy grave. Pas asaj nate diçka ndryshoi mes tyre. Ato filluan të pinin kafen bashk, të flisnin për gjëra të vogla, për fëmijërinë, për nënat. Fjala që kaloi kufirin. Ishte një nga ato ditë kur shtëpia dukej sikur merrte frymë me vështirësi. Debatet e javës kishin lënë gjurmë dhe çdo fjali dukej si shkrepse mbi benzinë. Alba po rrinte në kuzhinë kur dëgjoi Labinotin duke komentuar sërish për të, me atë tonin përbuzës që e kishte ndjekur prej ditësh. Ti gjithmonë bën viktimën, tha ai. Por të gjithë e dim si je. Diçka u këput brenda saj. Alba u afrua me hapa të shpejt, syt i shkëlqenin nga inati. Mos ma përmend më emrin, i tha. Se una do të rrah ty dhe marr zarf të zi, s'më intereson fare. Në sallon ra heshtje e rënë. Përballë kokë më kokë. Ajo ju afrua deri te koka, aq afër sa kamerat mezi i kapnin fytyrat. Nuk manin hiç, vazhdoi me zë të ngritur. Ta fus me një shuplak dhe mbaron puna. Vetëm ty dua me të ra. Labinoti u shtang. Për herë të parë nuk po qeshte. Qetësohu, Alba, tha me ton më të ulët. Po e tepron. Por fjalët tashmë kishin dalë. Banorët u ngritën menjëherë. Ndërhyrja. Mira e kapi Albën nga supet. Mos e bëj këtë, të lutem. Do e prishësh veten. Arbeni doli para Labinotit. Largohuni të dy, tani. Zëri i Begjuti jehoi në altoparlan. Banor, distancë menjëherë. Çdo kërcënim fizik është shkelje e rënë. Alba po dridhej nga adrenalina. Nuk ishte vajza e qetë që njihnin, ishte dikush i shtyrë në skaj. Çfarë ndodhte brenda saj? Në dhomën e rrëfimit ajo u ul e lodhur. Nuk jam njeri i dhunës, tha me lodh. Por më ka shtyr ditë të tëra. Më poshtëron, më provokon, sot më doli shpirti. Psikologu i shtëpisë i foli qetë për pasojat e fjalëve dhe për mënyrat për të ndalur zemërimin para se të kthehet në veprim. Fuqia jote nuk është grushti, i tha zëri pas kamerës. Është kontrolli.
Versioni i labinotit. Edhe ai u thirr. Nuk mendova se do shkonte deri këtu, pranoj. Por s'është normale me më kërcënuar hapur. Produksioni i kujtoi se edhe provokimet e tij verbale kishin ndezur situatën. Shtëpia e ndarë. Disa banorë u friksuan nga shpërt. Himi i Albës. Të tjerë e kuptuan dhimbjen pas atyre fjalëve. Suanita tha. Kur e shtyn njeriu në cep, ai bëhet dikush që se njeh as vet. Arbeni u përgjigj. Po dhuna nuk ka justifikim. Debati moral vazhdoi gjithë natën. Përballja e ftohtë. Më vonë produksioni i uli të dy në sallon për sqarim publik. Alba foli e para. E di që fjalët e mia ishin gabim. Nuk dua me e prek askën. Por dua respekt. Labinoti tundi kokën. Edhe unë e teprova me gjuhë. Por kërcënimi s'është zgjidhje. Ata nuk u përqafuan. Vetëm pranuan kufit. Pasojat. Big Brotheri dha paralajmërim të fundit për Albën për gjuhë kërcënuese dhe për labinotin për provokime të vazhdueshme. Shtëpia mësoi se një sekond nervi mund të shkatërrojë javë të tëra loje. Alba kaloi ditë të tëra duke u përpjekur të rikthejë qetësinë. Unë nuk dua të mbahem mend si vajza që kërcënoi, i tha mirës. Dua të fitoj me karakter. Mësimi i hidhur. Ngjarja u bë pikë kthese. Banorët filluan të peshojnë fjalët, të kërkoj. Dy zemra në të njëjtën stuhi. Mbrëmjen kur i dashuri i tyre doli nga shtëpia, dritat e Big Brotherit dukeshin më të ftohta se zakonisht. Alba dhe Dolce qëndronin të ulura në divan, të kapura dorë për dorë, sikur po mbanin njëra tjetrën që të mos rrëzoheshin. Eliminimi i Limit kishte hapur një boshllëk të madh, por njëkohësisht kishte afruar ato të dyja më shumë se kurrë. E dija që do vinte kjo ditë, tha Dolce me zë të ulët. Por se dija që do më dhemte kaq. Alba e shtrëngoi më fort. Nuk je vetëm. As unë nuk jam. Kamerat i ndiqnin çdo lëvizje, por ato nuk po mendonin për publikun. Po mendonin për botën jashtë, për premtimet që kishin bërë me Limit, për planin e pushimeve në Maldive që dukej si ëndër e largët. Afërsia që nuk fshihej më. Ditët pas eliminimit u mbushën me momente të vogla, puthje të lehta në faqe, përqafime të gjata në mëngjes, shtrëngime duarsh kur debatet e shtëpisë bëheshin të ashpra. Banorët filluan t'i shihnin si një dyshe të pandashme. Mira, i tha Albës. Kur je me Dolcen dukesh më e qetë. Sepse ajo më kupton pa folur, u përgjigj Alba. Në dhomën e gjumit, para se të flinin, shpesh bisedonin për jetën jashtë. Limi na ka premtuar Maldive, qeshte Dolce. Do rrim në rër, larg gjithë kësaj çmendurie. Dhe do ham trileçe çdo ditë, ja kthente Alba me humor, duke u përpjekur ta kthente dhimbjen në shpresë. Shtëpia përçahet. Por jo të gjithë e shihnin afrimin e tyre me sy të mirë. Disa e quanin strategji, të tjerë lojë emocionesh. Arbeni komentoi. Këto po bëjnë çift për vota. Suanita i u kthye. Edhe nëse është ndjenjë e vërtet, pse ju pengon? Alba nuk donte të luftonte më me askën. Ajo thjesht donte të mbjetonte ditët pa Limit dhe prania e Dolces ishte i vetmi vend ku ndjeheje sigurt. Kujtimet me Limit. Një mbrëmje produksioni transmetoi klip me momentet e Limit brenda shtëpisë. Të dyja u përlotën. Ai na ka lënë një amanet, tha Dolce. Me qenë të forta deri në fund. Alba tundi kokën. Kur të dalim, do. Shkojmë të tre në ato pushime. Do e mbyllim këtë kapitull bukur. Ideja e Maldiveve u kthye në simbol shprese, det i kaltër, muzikë, ëmbëlsira, trileçe në tavolinë dhe qetësi larg kamerave. Puthjet që flisnin më shumë se fjalët. Në netët e gjata të shtëpisë, kur dritat zbeheshin, ato afroheshin pa frikë. Nuk kishte nevojë për deklarata të mëdha, mjaftonte një puthje e butë, një përqafim ku dëgjohej frymëmarrja e njëra tjetrës. Po na gjykojnë, tha Alba një herë. Le të gjykojnë, iu përgjigj Dolce. Ne po jetojmë momentin ton. Dhe momenti i tyre dukej më i vërtet se çdo strategji loje. Ëndra jashtë mureve. Sa më shumë afrohej finalja, aq më shumë flisnin për jetën pas spektaklit. E imagjinon ditën kur do dalim të dyja dhe do na pres Limi në aeroport, pyeti Dolce.
Do qeshim me gjithë këto që po kalojmë tani. Alba buzëqeshi. Unë dua vetëm paqe, det dhe njerëzit që dua. Trileqja u bë shaka e tyre private, do e festojmë çdo fitore me një copë trileqe, thoshin.